Rikthehemi në pjesën e dytë të këtij debati midis dy partive kryesore për sa i përket infrastrukturës dhe zhvillimit urban. Zoti Peleshi, mbaj mend që në 2013 një nga debatet më të forta që u bë midis dy palëve atëherë ishte a gënjente apo jo Partia Demokratike nëse ishin bërë 10.000 kilometra rrugë. Por nëse ju pyes sot sa kilometra rrugë shtruat ju në 4 vjet, si do t'i përgjigjesh? Unë mund t'i përgjigjem dhe madje nëse doni mund të lexoj gjithë listën e rrugëve të ndërtuara. Ne nuk pretendojmë për 10.000 kilometra rrugë, por unë duhet ta them që në fillim që pika më e fortë në dukje e qeverisë së kaluar që ishin rrugët, dhe ajo rezultoi që të jetë një dështim dhe një dëm i madh për Shqipërinë, për të sotme dhe për të ardhmen në fakt, sepse ndonse u gëlltitën miliona, 10 miliona, 100 miliona euro në rrugë, nuk arritëm dot që mbas 8 vjetësh të kishim dy qytete që lidheshin me një rrugë normale. Ne trashëguam një rjet rrugor, një infrastrukturë rrugore me 29 lloje standardesh rrugësh. Pra rruga në vend që të cilëte, siç e thatë ju, zhvillimin, një jetë më të mirë, një ekonomi më të mirë, shpeshherë solli aksidentin. Sot vërtet ne nuk mund të mburemi për 10.000 kilometra rrugë. Nuk i kemi bërë 10.000 kilometra rrugë, natyrisht nuk i bëri as qeveria e kaluar, por ne mund të mburemi që bëjmë rrugë për njerëzit. Sepse ky është një dallim tjetër. Kur ne flasim për investime, ne kemi parasysh njerëzit. Kur Partia Demokratike fliste për investime, kishte parasysh asfaltin, me sa duket. Pra, ne kemi investuar në sinjalistikën për ta sjellë pra në standard gjithë rrjetin tonë rrugor në standardin evropian. Aja kemi arritur absolutisht akoma jo. Por po të shohësh sot sinjalistikën horizontale, sinjalistikën vertikale të akseve kryesore, që është në përfundim, ajo është me të vërtet europiane. Na duhet shumë punë për të bërë për t'i sjellë në standard atë trashëgimni të tmeshme të rrugëve, të fshatit, të qytetit, të rrugëve nacionale, të autostradave. Një autostradë fillonte me 4 korsi dhe pastaj përfundonte në një gryk shishe, gjë që bënte shkak për aksidente e tjera. E megjithatë unë duhet të them që sot, sa i përket zhvillimit të infrastrukturës transportit, Shqiperia është në një nga fazat e veta më premtuese, sepse jemi pjesë e një agende të Ballkanit Perëndimor, iniciuar nga procesi i Berlinit. Tu fol në mënyrë pejorative për korridorin e kaltër, mbase keni kuptuar sikur do të jetë një autostradë mbi det. Në fakt quhet korridori i kaltër sepse kalon jug-veri paralelisht me Bregdetin. Nuk është një projekt kombëtar, është një projekt rajonal i gjithë Ballkanit Perëndimor. Ne jemi ulur tani në tavolinë me vendet fqinje, edhe me vende si Serbia, me të cilat kishim 10 vite që nuk shkëmbenim projekte dhe nuk shkëmbenim as vizita në nivele të larta. Jemi në prag pra të fillimit të rrugës së Arbrit, procedura është në mbyllje. Rruga e Arbrit është një rrugë shumë premtuar, por asnjëherë realizuar nga qeveria e kaluar. Jemi duke sjellë rrugën e kombit në përfundimin e vet, sepse rruga e kombit, që është e vetmja rrugë që ka një standard relativisht të mirë, nuk përfundoi. Me një investim për 120 milionë euro, ju kritikuat koncesionet, por në fakt koncesionet nuk janë shpike shqiptare. Koncesionet janë një praktik referoni në koncesionet të rrugës kombit. Pra se unë e pash tani, po u ktheva dje nga Kosova me intervistën me Ramush Haradinajn, dhe pash po mbylleshin disa pjesë apo disa urat lëna përgjysmë. Këto janë pjesë e koncesionit apo janë pjesë e investimeve publike? Këto janë pjesë e investimeve shtesë, pra për të plotësuar rrugën e kombit, e cila ishte një projekt i papërfunduar, ndonse gëlltiti 1.4 miliard dollar. Po të shohësh se çfarë la mbas investimet në rrugë, mjafton të ndjekësh grafikët, ato kanë dhënë një rritje ekonomike momentale të muajve apo të vitit kur janë realizuar dhe pastaj menjëherë pasohen me një grop. Sepse dallimi tjetër i madh që ne kemi me qeverisjen e kaluar është që kur ne projektojmë një investim, ne shohim se sa interes privat, iniciativë private do të zgjojë investim, se sa ekonomi do të prodhojë investim. Kur folëm për investimet që nuk janë në kilometra linear, por janë në metra katror, apo kilometra katror, të shesheve, parqeve, lulishteve, hapësira publike të qyteteve. Këto investime kanë një forcë të madhe, siç fillova ta them, sepse nuk janë investime që prodhojnë vetëm, ju e dëgjuat kryeministrin, shifrën e vërtet për 49.300 vende pune gjatë kohës së kantierit. Por ato shumëfishojnë veten e tyre me investimet private që zgjojnë, me vendet e punës që hapen në bizneset përreth. Pra, flasim për dy botë të ndryshme dhe unë do doja të mos i krahasojmë njëra me tjetrën. Ne kjo bota e kaluar na shërben vetëm për të kthyer kokën pas dhe të kuptojmë se ku nuk duhet të shkojmë. Edhe unë do dëshiroj që
kjo është shkuar të mos jetë as e ardhme e Partisë Demokratike, shpresoj të jetë kështu. Faleminderit. Keni 1 minutë shtesë për kushdo që do zgjedhjet përgjigjet në krahun e Partisë Demokratike, zoti Mima? Apo zoti Minarolli? Minarolli, atëherë. Është fakt që distanca e Shqipërisë janë shkurtuar ndjeshëm. Domethënë nga 7, 8, 9 orë që mund të bëj kuksi përpara, sot bëhet për 2 orë e gjysmë. Saranda nga 6 orë, 7 orë, sot mund shkosh të vish për një ditë, është tashin drejt Sarandë të kthehesh. Domethënë skajt e Shqipërisë janë lidhur, fal këtyre rrugëve që sado që të mundohemi të hedhim baltë, mund të qenë me 29 lloj standardesh, po unë ju siguroj që nuk ka më tepër se 2-3 lloje standardesh, janë standardet evropiane, janë standardet italiane, janë standardet amerikane që janë përdorur në të rrugë. Dhe ajo që është bërë, sidomos me rrugën e kombit, nuk mund të baltoset. Çfarë po bëhet sot me koncesionin, ajo është po që është për të akuzuar, sepse në një kohë që është lidh kontrata me koncesionarin, vazhdojnë të jepen firmave të ndryshme punime shtesë në këtë autostradë për të mbyllur, siç është rasti i Milot Skurajt, ku po bëhet mbrojtja nga lumi, që gjithë ato kanë qenë pjesë e propozimit koncesionar. Ndërkohë që ka 4 vjet rilindja dhe nuk ka mundur të mbyll dot urat e Kuksit për mungesë financimi. Janë njësër rrugës të lëna rrugëve të radhë nga rilindja, sepse ne nuk i lam rrugëve, po ne i lam kantiere. Sot të janë vërtet rrugë të lëna rrugëve, sepse vlera e projekteve është rritur ndjeshëm, për shkak qoftë kostove që ka kontraktorët në rrugë, po edhe për shkak të rritjes së çmimeve që këto i kanë dyfishuar, sot është shumë më shtrenjtë të hedhësh asfalt. Dhe unë do të sfidoja të më jepni një rrugë që ka standarde, nëse kanë bërë një rrugë sot me standarde, mos flasim vetëm për standarde sinjalistike, sepse standarde sinjalistikës në një rrugë e cila ka gropa nuk kanë asnjë vlerë. Domethënë të marrësh rrugët e bregut që janë me gropa, që nuk mund të ecësh dot më shumë se 20 km/h, të vendosësh tabela, ato janë thjesht shpenzime luksi, dhe vetë projekti nuk është gjë tjetër vetëm është rifreskim i sigurisë rrugore. Domethënë atje nuk është se nuk kanë ekzistuar tabelat, por kanë qenë tabela me një diametër caktuar 40 cm, i kanë vënë diku ke 60 cm. Për të parë standarde rilindjes, më afto shofësh rrugën në Tiranë-Qershor. Nuk ka mbrojtëse, këto që interesohen për sinjalistim rrugor dhe për mbrojtjen e jetës njerëzve, ndërkohë që bariera në mes është ulur ndjeshëm. Nga 90 cm që duhet të ishte, ajo është rreth 60 cm, dhe kemi pas raste pardje, ishte një rast i freskët që makina kaloi nga një cep tjetër në cepin tjetër të rrugës. Ato gjysmëhënat, të cilat janë premisa për aksidente fatale, pemët e mbjella në anë rrugës, të cilët në çdo rast, pavarësisht VKM-s që kanë bërë, që mund të lejohen pemët e mbjella në brezin e rrugës, ato janë burim aksidentesh fatale. Ndërkohë që shumë projekte tjera, janë rreth 15 projekte të lëna rrugëve nga rilindja, është rruga Tiranë-Elbasan, me një kosto të paparë. Nga 7-8 milion që kushtonte ajo rrëshqitje, u mbyll me një deal me 35 milion euro për të mbyllur rrugën Tiranë-Elbasan. Janë bypasset e Fierit dhe Vlorës, një keq menaxhim dhe ka akuza të ndërsjellta nga 2 palët për këtë midis LSI-s dhe PS-s për ndërhyrjen në negociatat e bypassit Fier-Vlorë. Unaza Tiranës, e cila duhet kishte mbaruar që në vitin 2015, janë rrugë pasaj të harruara fare, që është Karditj-Delvina, është bypassi Shkodrës, rruga Lin Pogradec, që ndoshta i takon ta bëj shpesh zoti Peleshi, është një rrugë e papërfunduar, pavarësisht se ju mund ta quani e keni rreshtuar, ke arritjet tuaja kanë rreshtuar si rrugë të asfaltuar. Ai mungon shtresa e asfaltit dhe gafa më e madhe që është bërë me mbrojtjen e bunkerëve, duke hedhur gjithë masën e dheut në liqen, duke shkatruar ekosistemin dhe s'ka asnjë vlerë rikthimi në gjendjen fillestare, kur ta heqi prapë të masë për të bërë atë tunelin e famshëm, nga kushtuar $10 milion. Me ato lek mund të shembyll shumë rrugë tjera, rruga e Arbrit. Akoma nuk dim çfarë do bëhet me rrugën e Arbrit. A do jetë me lek, a do jetë pa lek? Çfarë lloj koncesioni duhet bëhet transparent? Kush do ta supervizoj? A është fizibël? A është i njëjti projekt që ka qenë përpara? Nuk dim asgjë, të gjitha bëhen pa i ditur. Faleminderit zoti Minarolli. Zonja Gjermeni, në fakt nuk e di nëse ju mund të përgjigjeni kësaj pyetjeve, por pse Partia Socialiste nuk pati një prioritet absolut, siç e pati Partia Demokratike, zhvillimin e infrastrukturës publike në vend, por zgjodhi një zhvillim urban ndryshe duke nisur nga qytetet? Para njëherë dua të theksoj që ndryshojmë shumë në përqasje. Kur theksova planet e përgjithshme, kombëtare apo planet rajonale, dallimi kryesor mes nesh dhe Partisë Demokratike është në fakt vizioni. Dhe plani i përgjithshëm kombëtar i territorit është një plan për 15 vite të ardhshme. Shqiperia 2030. Gjithashtu dhe planet rajonale, të cilat në fakt janë bërë
për herë të parë në Shqipëri, dua ta theksoj sërish, me ekspertizë lokale dhe ndërkombëtare, të aprovuara edhe të pasura me feedback, edhe me komente, edhe nga Këshilli i Europës, dhe nga USAID-i, dhe nga Banka Botërore, edhe nga GIZ. E theksoj këtë që janë procese që janë për herë të parë, janë nështruar një konsultimi shumë të gjerë me të gjithë ekspertët, me të gjitha grupet e interesit, në të gjithë Shqipërinë, dhe sigurisht janë dokumente të cilat për herë të parë janë pjesë apo pronësi e jona për të parë si do zhvillohet Shqipëria në vitet e ardhshme dhe kanë mundësinë të rishikohen në bazë të dinamikave të zhvillimit një herë në 5 vite. Kjo është për mua ndryshimi thelbësor mes nesh dhe Partisë Demokratike, përqasja. Kur flasim për Rilindjen Urbane, është vetëm një program kombëtar që krijon modele zhvillimi, e filluam nga qendra e qytetit, dhe sigurisht në 4 vite kaq mund të bënim, por e theksoj që do të vazhdoj edhe në pjesët urbane dhe rurale që kanë mbetur. Dhe them që modeli i zhvillimit që është krijuar përmes tyre, jo vetëm që krijon hapësira publike, jo vetëm që krijon mundësi punësimi, por nxit zhvillimin e turizmit, krijon mundësi për të gjithë qytetarët, edhe për kohezion social, edhe për jetesë përbashkët dhe ndjesinë e komunitetit, të gjitha qytetet tona ishin të zymta dhe pothuajse njësoj. Duam të ndryshojmë, duam të japim optimizëm në këtë vend, duam që të zhvillohet biznesi dhe sipërmarrja. Unë dua të përmend vetëm disa nga tipologjitë e projekteve që kemi mbështetur. Nga gjithë projekte që kemi mbështetur, në fakt, nga Rilindja Urbane, që janë 416 në këto vite, 155 prej tyre janë në fakt rivitalizimi i qendrave urbane, siç është Durrësi, Korça, Elbasani, Lushnja, Kuksi, Kavaja, Tamara në Malësi të Madhe. 20 projekte hapësira të gjelbra, këndër lojrash për fëmijë, objekte kulturore publike. Gjirokastër, Berat, Korç, Durrës, Sarand, Gramsh, Burel. 101 projekte të infrastrukturës urbane, duke shkurtuar distancas me qendrave urbane dhe atyre rurale. 33 projekte për infrastrukturë turistike, Vlorë, Himar, Pogradec, Qeparos, Krapar. 5 projekte të përmirësimit të zonave të biznesit, Pazari Korçës, Berati, Gjirokastra. 29 projekte për rehabilitimin e zonave rrotull kalave dhe zonave monumentale. 3 projekte pilot për urbanizimin e zonave informale, Vlorë, Lushnje dhe Durrës. 5 projekte për ndërtimin e tregjeve të produkteve bujqësore dhe industriale, Fier dhe Gjirokastër. 21 projekte për fuqizimin e potencialeve të fshatrave, zonave rurale, 44 projekte për përmirësimin e rrugëve bujqësore. Të gjitha këto projekte janë transparente dhe të gjithë ky proces ka qenë shumë transparent dhe janë të gjitha në faqen e internetit përmes procesit të konkurrueshmërisë mes bashkive për zgjedhjes së tyre dhe pastaj procesi prokurimit dhe si vazhdon deri në zbatim. Faleminderit zonja Gjermeni. Po, patjetër. Një reagim, lutem. Po, një reagim, po gjithashtu do doja të bëj edhe një pyetje, si do t'i kishte përdorur Partia Demokratike këto 400 milion euro që si shtoni ju janë përdorur për buskuq dhe për make-up. Do të vi në sekonda atje. Keni 50 sekonda më shumë. Këtu kam një tabelë, zoti Balla, cilën do t'ju alej unë në dispozicion. Janë rrugët e përfunduara nga viti 2006 deri në vitin 2012. Pra jo viti 2013. Përfunduara nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, nga Autoriteti Rrugor dhe me grantet konkurruese. Pa vitin 2013 janë gjithsej 9.100 sa gati 9.200 kilometra rrugë, dhe unë këtu publikisht para jush, e sfidoj zotin Peleshi, sepse ka 4 vjetë në zyrë, dhe e mori përsi për që ditën e parë që ka hyrë në atë zyrë, do t'i verifikojmë, do t'i masim. Sikur me metra do t'i masim, vetëm pranojmë që Sali Berisha ka gënjë. Unë po them, nëse këto shifra... Se marrës janë me matjen e rrugëve tuaj. Jo, ju e keni thënë, e ka thënë shefi jot, të lutem mos më ndërpre. Fal. Tani, ja ku janë këtu, thash 9.200 kilometra i ke vetëm për 2006-2012. Do t'ju lexoj 4 shifra dhe do t'ju them më mbrapa çfarë janë. 59 miliard, 63 miliard, 60 miliard, 65 miliard. Janë parat që kanë harxuar çdo vit. Pra mesatarisht $600 milion për investime kapitale.
qeveria e kolegve, po vazhdoj me vitet nga 2013 e përpara. 61 miliard, 69 miliard, 67 miliard, pra paka shumë aty. Zoti Peleshi është i lutur të më thotë çfarë ka bërë me këto parat shqiptarëve, 600 milion dollar çdo vit, më thotë një rrugë që e ka marrë dhe e ka përfunduar. Një rrugë. A di kush është simboli këtyre sokolit, se përmendi pak zoti Minarolli? Tiranë Qafkashar. Rrugë e kuruar nga kryeministri i vendit, jashtë çdo ligjshmërie. Nuk merret kryeministri me caktimin edhe të pemëve, edhe të bimëve që do mbillen aty. Ka kriju mbi 200.000 metra katror tapet që nuk e korr njeri. Kaloni çdo ditë të vjen dot nga ferrat. Palmat dihet se ku përfundon. Super kosto e tyre. Gjersi ndarës që është në mes, janë hequr vrimat komunikuese që shkarkonin ujin. 2 herë është përmbytur autostrada vetëm për shkak të atij gjersi. Dhe autori është kryeministri se e donte të ulët. Po çfarë thot kodi rrugor për 1 centimetër për çdo kilometër në orë shpejtësi? Pra nëse shpejtësia lejuar është 90 kilometra në orë, gjersi duhet ishte 90 centimetra. Është më pak se sa 60 centimetra. Dhe është e derdhur një blok i tërë që s'mund ta manipulosh. Kur ti do shtrosh rrugën, do marrësh blloqe, do t'i vendosësh, do bllokosh një drejtim. Këto janë të gjitha pra aventurat. Rrugët e këtyre e përmendi prap zoti Minarolli dhe më vjen keq që i kthehem, por e meriton. 900 metra rrugë në hyrjet Pogradecit është fytyra e vërtet e Rilindjes. $9 milion me një gjysmë tunel të hapur, dikush thotë do bëhet me xham për të lidhur malin edhe për të parë bunkerin. Kë bunker? Ajo është vlera e vetme që ka kalimtari për të parë atje? Madje është i shëmtuar dhe s'ka asnjë vlerë historike, nuk ka lidhje me Shqipërinë, se s'ka qenë bunkeri forcave shqiptare. Këto janë të vërtetat, Sokol. Unë sinqerisht e sfidoj zotin Peleshi të marri dhe në cilin do emision të provoj që këto shifra që unë po jap sot janë të gënjeshtra, unë largohem përfundimisht nga politika. Fakt, kam mbetur edhe pak sekonda në zoti Peleshi ka një replik për akuzat e zotit Mima. Së pari do të thoja marr shkas nga pyetja që u bët pak më parë për zonën Gjermeni lidhur me pse ne patëm një prioritet, siç ishte qeverisja e kaluar me fjalën rrugë. Sepse nëse më lejoni edhe ta çliroj pak bisedën dhe po ta krahasoj me një instrument muzikor qeverisjen, për mendimin tim, qeverisja nuk është edhe nuk duhet të jetë një fyll me një vrim, por duhet të jetë një flautë. Kështu që kjo është ndryshimi që ne kemi bërë. Ne në fakt morëm një Shqipëri e cila nuk gjante me asnjë vend tjetër në Europë dhe vazhdon të mos ngjajë. Natyrisht ka shumë probleme të tjera dhe shumë rrugë për të bërë për ta normalizuar dhe për ta bërë një vend me të vërtetë europian edhe nga pikpamja e organizimit të qyteteve dhe të urbanizimit të saj. Morëm një Shqipëri me 3 lloj Shqipërish, një Shqipëri urbane, një Shqipëri rurale dhe një Shqipëri suburbane. Pra të krijuar nga zonat informale të cilat për shkak të mungesës së planit për të cilin foli ministrja, të mungesës së një plani kombëtar, për shkak të mungesës së planeve vendore për të cilat qeveria asnjëherë nuk u kujtua ti mbështeste bashkit, u bën vetëm 8 plane në atë kohë dhe vetëm kaq, sot kemi 31 plane vendore të hartuara, patëm një zhvillim kaotik, produkti i cilit ishte kartolina shqiptare me 400.000 ndërtime pa lejë të ngulura në trupin e saj. E si mund të flitet sot tani me krenari për të shkuarën, ndërkohë që gjithçka që vizatoi në fjalët e para të tij zoti Mima, ishte në fakt Shqipëria që trashëguam, që nga problemet e varfërisë edhe deri tek problemet e emigracionit apo të mungesës së shpresës. Ndryshimi i madh është që të varfër ka patur edhe ka, por ka të varfër të pa shpresë, ka të varfër me shpresë. Siç u tha këtu, këto qytete mbi të gjitha dhanë shpresë te qytetarët, sepse nuk ndodhte asgjë për 25 vjet në qytetet tona, psiqika e qytetarëve tanë. Qytetet tona kaluan një lloj depresioni. Gjithë mendonin se si të largohesh nga qytetet e tyre. Askush nuk besonte se nesërma mund të ishte më mirë, askush nuk projektonte të nesërmen e vet në qytetin e vet dhe nuk e udhëzonte fëmijën të qëndronte atje. Kjo arati u prodhua në atë kohë. Ne po luftojmë me aratin, po luftojmë me të shkuarën, dhe them se ja kemi dalë. Se nëse shqiptarët do të vizitojnë sheshin Skënderbe apo pazarin e Tiranës, do të shikojnë se si 3 milion të investuar atje nga qeveria dhe bashkia. Me njerë brenda një viti gjeneruan 3 milion euro të tjera nga bizneset private.
Që do të shkelin në sheshin Skënderbej, me njerë do të mendojnë se si të bëjnë qytetar më të mirë, po edhe të vishen më mirë, natyrisht, edhe të sillen më mirë, edhe të socializohen më mirë njëri me tjetrin. Për këto gjëra që duken luks, në fakt këto janë çështjet e Europës dhe kjo është ajo që heq vijin e kuqe ndërmjet Shqipërisë tranzicionit ku lënguam 27 vjet dhe Shqipërisë normale ku po futemi tani dal nga dal fal përpjekjes tonë për të krijuar një qeveri që punon si flaut, jo si një fyll me një vrim. Faleminderit Peleshi. Po, vetëm disa sekonda. Zoti Peleshi e përmend disa herë numrin e ndërtimeve informale, rreth 400.000, nuk është aq, është dukshëm më i ulët se aq, po supozojmë që është 400.000. Po ju them që Kroacia, vend antar i Bashkimit Evropian, sot ka 860.000 ndërtime informale. Kam qenë bashkë me një kolegun tuaj që për etik nuk e tregoj emrin dhe pyetja e tij ishte si i prishni ju këto. Ne nuk i prishim ta sërgjaku i kroatëve, ne i legalizojmë. Ato legalizime që të lutem. Ato legalizime janë dosje që i ke gjetë në tavolinë ditën e parë që ke hyrë aty, 135.000 dosje. Ne kishim një ligj i cili thonte shko bëj pagesën që të marrësh lejen e legalizimit. Ju e hoqët që ditën e parë këtë detyrim. Dosjet i bën qytetarët. Ju nuk bët legalizim. Një sekond. Ne të gjithë punën e kemi bërë ne. Që nga hartat, që nga fotografimet ajrore, matjet, përgatitjen e dosjeve. Do t'i thu zgjedhëm asgjë? Të gjitha i gjetë gati. Por hoqët detyrimin e pagesës, do t'jemi sinqert me njerëzit. Berisha që e ka pranuar një pranurë që ishte një dështim. Tani edhe legalizime do t'i quani arritet që vetë skaluar? Jo, nuk pranoj që të hedhësh balj. Sepse ato që i ke ndarë sepse i ke gjetur gati. Vetëm që hoqët detyrimin e pagesës. E pranon për legalizimet që në 8 vjet legalizuan 20.000 restorante, ndërsa sot janë 120.000 banesa? Nuk du të debatoj. Do të bëj vetëm një serim për sheshin. Debat jemi këtu. Ftoj kryetarin tonë të bashkisë, ta hapi dhe të lexoj shënimet që ka mbajt projektuesi i sheshit, Barzini, që në mes të viteve 30. Rrugën e Kavajës, bulevardin Zogu Par, të cilat kanë trotuare në mes, thot sot Tirana ka vetëm disa karroca dhe pak makina, po do të vijë dita që numri makinave do shtohet ndjeshëm dhe ju jeni të lutur të merrni dhe ta zhdukni trotuarin e mesit. Po pse? Sepse ishte projektuar që gjithçka do kalonte trafiku, do kalonte në qendër. Me mendje lehtësinë më të madhe, e morë dhe keni bllokuar trafikun në Tiranë. Bllokuar totalisht. Pse për të ndërtuar një parkim atje poshtë? Po pse nuk e bëre nën kalim që të vazhdonte të rrithe kombinat kino studio? Jam shumë i lumtur që Erioni ka ndërtuar një parkim publik se do dëgjonim lloj-lloj teorish konspirative për parkingun. Mos më kalo ke parkingun se po për tjetër gjë. Ai shesh është projektuar që të kalojnë mjetet atje. Zgjidhe shumë bukur me nën kalim dhe qytetarët sipër. Ju besoni që gjithçka duhet të jetë siç ka qenë. Ne besojmë tek fuqia krijuese e kësaj gjenerate dhe ne duam të krijojmë qytetet europiane që kanë fizionominë europiane. Fal forcës krijuese shqiptare, po dhe ky është dallimi i madh që ne kemi. Ju besoni që misioni i kësaj gjenerate është të mbaj të fshi plurin e asaj që ka prodhuar brezat. Ne besojmë që kjo gjenerate ka forcë krijuese, do të bëjmë Shqipërinë që duam, do të bëjmë Shqipërinë e re me forcën tonë krijuese, do të ndërtojmë qytetet, do të ndërtojmë Fushata. Nuk është fare slogan, është e vërtet. Mjafton të bësh një xhiro në Shqipëri. Si më do Shqipërinë e re ti, edhe se do kemi ne. Nuk po them se nuk e do. S'keni gusto, ju nuk keni shije. Nuk di, jo nuk do. Ka një dallim të madh. Nuk di, jo nuk do. Mund të duash, po nuk di. Nuk e di se si bëhet, nuk e di se si bëhet. Po bën një gabim shumë madh. Nuk e di se si bëhet Shqipëria europiane, nuk e di se si qytetet janë organizma të gjallë. Qytetet janë organizma të gjallë. Aty ata jetojnë. Qyteti jeton. Qyteti ka nevojë edhe për teatrin dhe për kineman, ndërsa ju thoni radha teatrit do t'i vijë vetëm kur ne mos kemi asnjë person që jeton mendime ekonomike më të ulët se sa. Ne themi që mos ta shehim teatrin popullor, teatrin kombëtar, dhe të bashkull atje. Një teatr nuk ka ndërtuar 25 vjet. Sepse besonit që investimet duhet të shkojnë atje ku prodhohen vota. Teatri nuk t'jep vota, se mund të ketë 300-400 ardashës. Ne po themi që mos ta shehim për ndërtuar kullën atje. Nuk u prodhuan gjëra të vërteta. Për mos zësh hapësirë midis 15 kaçit dhe muzeut kombëtar për ndërtuar kull tjetër atje. Këtë po themi ne. Produkte elektorale në këmbim të votave. Unë ftoj që t'i japim fund, të heqim vit kuqe dhe të kalojmë në krahun tjetër. Në cilin krah? Të gjithë së bashku. Ne kam fjalën për qeverisë, ne kam fjalën për politikën, politikën e re. Politikën që nuk orientohet vetëm nga sa vota prodhon. Ne nuk pas kemi vizion, po kush ka vizion? Por të mendojmë për keni bërë qytetet sikur janë qytetet të Magrebit. Shtrume pllaka majolike poshtë, palma pa. Nuk është bime këtij vendi palma. Edhe në Verozha s'ka gabu kurr. Ka pyetur inxhinierët e luleve që merreshin. Kjo është konstruktive. Pra ju mund të merrni pjesën për elektorale dhe të sugjeroni ç'është ky si mund ta katandisim ne këtë debat. Llojin e bimës përshtatshme për
bimën të caktojnë specialistët, se ne shqiptarët bëhemi edhe arkitektë, edhe inxhinerë dhe të gjitha bashkë. Kush ronë më shumë, kush i duron temperaturat të bëjmë punën e tyre. Ne po përdorim forcën më të madhe krijuese vendase dhe tuaj për të projektuar qytetet tona të sot mesatartë. Më duhet shkojmë publicitet dhe rikthehemi një herë fjalët drejt për një herë për ju zotë Minarolli. Publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë të fundit.